Ka gjithnjë e më shumë interes sa i përket kompanive, ka gjithnjë e më shumë interes sa i përket qytetarëve, të cilët duan që të vinë të investojnë, duan që të vinë të punojnë në vendin tonë. Por gjithashtu edhe shqiptarë të ndryshëm, të cilët kanë interesin e tyre për të shkuar edhe për të punuar jashtë vendit. Jam këtu me zonjën Xhoana Sita, shefe e kompanisë Real për Recruitment Agency, agjenci rekrutimi. Zonja Sita, është kënaqësi që të kam këtu. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën, gjithashtu kënaqësi të jem sot këtu me ju. Zonja Sita, çfarë ofron kompania juaj në tregun shqiptar? Kompania jonë ofron rekrutimin e të huajve nga Azia përgjithsisht në Shqipëri, pra fuqi punëtore, por jo vetëm. Ne ofrojmë të gjitha kërkesat që kemi nga klientët tanë në Shqipëri për të gjitha llojet e kompanive, qofshin ato industri e rëndë, qofshin të fushave të tjera, hoteleri-turizëm që ka pasur një fluks goxha të madh dhe është rradha e pritjes për sezonin e vitit 2025, por gjithashtu edhe dado për fëmijët shqiptar. Këto janë kërkesat më të shumta që ne kemi, përgjithsisht që sjellim nga Filipinet ose ndonjëherë edhe nga cross country siç janë Hong Kong, Dubai dhe Singapore, me eksperiencat përkase për fusha që ne kemi kërkesën. Këto janë shërbimet që ne ofrojmë tek Real Recruitment Agency, si dhe i pajisme ta me leje qëndrimin, ndjekim gjithë procedurën në zyrtë e migracionit, në zyrtë të punës, edhe mundohemi të gjendemi si një paket bizneseve shqiptare kur ata kanë nevojë. Ndodhemi në panajirin Click Expo Group, ju keni edhe standën tuaj në këtë panajir. Sa interes kanë shfaqur kompanitë e tjera dhe qytetarët sa i përket kompanisë suaj Real Recruitment Agency? Është shumë interesante këtë vit, është hera e parë që ne marrim pjesë në Click Expo Group me Real Recruitment Agency. Falë zotit, është edhe 30 vjetori edhe kemi takuar shumë njerëz interesant, mirë po kompanit janë të jashtëzakonshme, janë realisht gjithashtu edhe me vlerë për kompaninë time, por është edhe gjithashtu kënaqësi të takoj kompani që kanë mbi 30 vite në tregun e punës edhe në tregun shqiptar, por kanë treguar gjithashtu dhe interes edhe kompani që ndodhe në panajer dhe më vjen shumë mirë sepse po u gjendem edhe kemi lidhur kontrata edhe kontakte që ditën e parë. Po, sa i përket profesioneve, cilat janë profesionet më të kërkuara, zonja Sita? Profesionet më të kërkuara, siç e thash pak edhe më sipër, janë hoteleri-turizëm, pra e gjithë ju ku gjeni rastin edhe ti falenderoj kush na ka vizituar nga Saranda, Dërmiu, Flora, që janë goxha larg, Shkodra, Velipoja, këto janë shumë të kërkuara, pra hoteleri-turizëm, masazhatore dhe industria, pra punonjës, magazinash, kemi patur gjithashtu kërkesa për fasoneri dhe për filipinezët, kjo është diçka që kanë eksperiencë dhe kanë punuar dhe në vendet të tjera, kështu që këto kanë qënë kërkesat më të larta gjatë këture dite, por edhe në përgjithsi në kompaninë tonë këto janë kërkesat. A është njëti nivel kërkesës për gjatë gjithë vitet, apo flasim për nivellet ndryshme, për shumë sezoni i verës mund ketë nivel të ndryshëm kërkese nga letemi dimri? Dashur pa dashur, sezoni verës bën një diferencë, duke parë dhe në sezoni veror të 2024-s ishte një diferencë, mirë po, duke qënë se ne u zgjeruam edhe kishim dëshirë të vinim në ndihmë të gjithë Shqipëris, kemi lidhë kontrata nga jugu në veri. E mira është Shqipëria ofron turizëm edhe malor, edhe të plazhit, do më thënë veror, kështu që për fat nuk është se patëm një diferencë shumë të madhe, pra ne bëjmë edhe këtë gjatë dimrit, punojmë për jugun dhe gjatë beharit, punojmë për veriun dhe kemi bëjmë një kombinim gjatë të vlefshëm, gjithashtu dhe skuadra është ndarë në këtë mënyrë, punojmë me projekte të ndryshme, por edhe me sezonet. Edhe i kemi kombinuar, por nuk është se ka shumë diferencë tani më. Në fillim po kishte diferencë, pra gjatë sezonit veror nga aprilli deri në tetor nëntor kishim shumë fluks, por tani po shkon gati njësoj, sepse shikoj që dhe shumë bujtina, edhe shumë edhe në Korçë kemi patur Shkodër e Merat, po bëjnë kërkesa të tilla dhe po kompensohen aty. Për pasur një fotografi situatës, zonja Sita, cilat janë bizneset që kërkojnë më shumë ti punëtor? Çfarë lloje biznesesh? Bizneset që kërkojnë më shumë punëtor, nëse e marr si numër, janë hoteleria dhe kërkojnë sanitare më së shumti.
ndërsa si numër biznesesh janë bizneset të ndryshme që marrin ndihmësa. Në më thënë të pa kualifikuar kam kërkesën më të madhe. Mi po unë jam munduar gjithmonë, sepse kështu është kryuar idea në Shqipëri. Jam munduar gjithmonë të them edhe bizneseve të mëdhaje që unë ofroj edhe njërës të kualifikuar, njërës që mund t'jenë arkitekt, inxhinier, shumë të mirë. Kështu që është krijuar pa kjo ideja, për mua nuk është se është problem. Thjesht dua t'ju bëj thirrje të gjithëve ata që kanë nevojë, mund të vinë të na vizitojnë në stendin ton, ndodhim në katin e dytë në pallatin e kongreseve gjatë këtyre ditëve deri në datën 9 nëntor deri në darkë. Kështu që edhe nëse nuk kanë mundësi të vinë, kemi gjithë numrat rrjete sociale që janë dispozicion të tyre, edhe të gjithë llojet e bizneseve dhe të gjithë llojet e punëtorëve, nuk mund ta diferencojmë. Dakord, por ka një sër biznesesh të cilët janë në fushën tuaj në Shqipëri. Çfarë ju dallon ju prej këtyre lloj bizneseve të tjera? Unë e them gjithmonë që më bëhet kjo pyetje që shumë miq që ekzistojnë sepse arrin njerëzit të bëjnë diferencë. Nëse do të ishte vetëm një, do të kishin vetëm një zgjedhje. Unë jam shumë e lumtur që kanë gjithë lirinë e zgjedhjes dhe zgjedhin të bashkëpunojnë me Xhoana. Diferenca unë mendoj që hap mbas hapi, duke qenë se janë rritur nga sugjerime, hap mbas hapi tregon përkushtimin e gjithë skuadrës tonë dhe gjithashtu filtrimin, mënyrën e filtrimit të kandidatëve, sepse shpeshherë prishet imazhi i kandidatëve duke thënë që ata do të largohen, sigurisht që ekziston kjo mundësi dhe nuk dal dot garant 1000%, por ajo që unë bëj është ju garantoj atyre me një kontratë ndërmjetësimi që ju zvendësoj kandidatin që u ka ikur brenda 3 muajve të parë të fazës së provës, nëse ata kuptojnë që ai kandidat nuk është i vlefshëm për ta. Pra këtë lloj garancish mendoj që e kanë diferencuar Real Recruitment Agency dhe e ka bërë diferencën tashmë për kushtimi për të zgjedhur kandidatët i filtruar edhe më pas me profesionalizëm, por edhe siguria që ne mbajmë mbasi ata paguajnë për një shërbim tek ne. Për nga vijnë shumica e punonjësve që ju rekrutoni? Ne të gjithë agentët dhe agjensitë e bashkëpunimit që kemi janë nga Azia, por si që tash shpeshherë nuk mund të them vetëm një vend, sepse kam agent kudo edhe për cilën do fush, sepse mi kërkon shumë tregu i punës. Për shembull, një agent që ofron vetëm inxhinier, nuk e kam për të më kërkuar një sanitare. Njëri ndodhet në Dubai, tjetri në Hong Kong, njëri ndodhet në Singapore edhe tjetri në Arabin Saudite. Kështu që nuk mund ta them vetëm nga një vend, sepse jam ende duke u zgjeruar me agent që t'ju gjendem sa më shpejt bizneseve në Shqipëri, t'ju mbaroj punë sa më shpejt dhe jo t'i mbaj varur për muaj të tërë, sepse e di shumë mirë presionin e punës që ata kanë dhe sezonin që ju nevojiten punonjësit. Edhe sa i përket atyre cilët vinë dhe rekrutohen prej jush, sa e njohin Shqipërinë, se më sa kur i thua Shqipëria, cili është impakti që ndodh kur i thua këtë lloj gjëje? Të huajve nga Azia pëlqen shumë që të emigrojnë në Shqipëri. Sigurisht që kanë njohjet e tyre në kuptimin që kanë dëgjuar nga shoqëria që kanë ardhur, sepse tashmë Shqipëria nuk është më e panjohur për emigrantët, duke qenë se kanë zgjedhur shumë persona të vinë të punojnë këtu. Atyre u pëlqen shumë që të vinë të punojnë dhe të jetojnë në Shqipëri dhe mendoj unë personalisht që i kanë ndihmuar fakti që ne shqiptarët jemi të ngrohtë dhe i trajtojmë ata si pjesë të familjes, duke marr shkak këtë ma thot çdo ditë dadoja e fëmijës tim që kam në shtëpi, ajo është filipineze dhe më thot mam, faleminderit që ndihem si në familje, sepse atje ku kam qenë, pra në një vend të ftohtë, nuk më lejonin kurrë të ulesha në tavolinë. Dhe këto gjëra i dëgjoj shpesh nga kandidatet e mia dhe mendoj që Shqipëria ju pëlqen edhe për këtë arsye që ndihen si në shtëpi, që ne jemi të ngrohtë me ta, nuk ju hajmë të drejtat e emigrantit dhe i trajtojmë si pjesë të familjes. Këtë ma kanë thënë shumë kandidate dhe mendoj që kjo është. Me syrin e një eksperti, cilat janë potencialet e tregut punës në vendin tonë? Potencialet e tregut të punës janë të ndryshme. Nuk mund ta përcaktojmë, sepse duke qenë se çdo ditë po hapen biznese, çdo ditë shikojmë që një biznes që ty s'ta ka pritur mendja apo pëson një bum, unë nuk mund ta përcaktoj këtë. Faleminderit zonja Sita. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Ishim pra me zonjën Xhoana Sita nga Real, që është agjenci rekrutimi, ku ndalëm tek prurjet e ndryshme dhe rekrutimet që bëhen nga vendet e ndryshme të botës për të ardhur dhe për të punuar në Shqipëri në bizneset e ndryshme që janë në vendin tonë.